Shkojmë me pamje të drejtpërdrejta nga selia e NATO-s në Bruksel, ku ka mbritur edhe sekretari i ri i përgjithshëm i NATO-s, Mark Rutte, i cili merr sot detyrën e tij si sekretar i përgjithshëm pas 10 vitesh në detyrë të sekretarit të përgjithshëm Jens Stoltenberg, të cilit ju shty disa herë mandati në një rast të paprecedent. Good morning. It is a pleasure to welcome the new Secretary General of NATO, Mark Rutte, to the NATO headquarters. Mirëpres sekretarin e ri të përgjithshëm të NATO-s, Mark Rutte. Është mik, është një bashkëpunëtor i mirë, kemi punuar së bashku për një kohë të gjatë, e njeh shumë mirë NATO-n. And Mark has the perfect background to become a great Secretary General. Mark ka një background shumë të mirë për të qenë një sekretar i përgjithshëm i jashtëzakonshëm, ka qenë për 13 vjet kryeministër, ka drejtuar koalicione. Ai e di si të bëj kompromise dhe konsensuse të mëdha. Këto janë virtyte që i vlejnë shumë një sekretar i përgjithshëm të NATO-s. And therefore, it also makes it easier for me to leave the alliance, knowing that you will take over as the më të lehtë që unë të lë detyrën time si sekretar i përgjithshëm i NATO-s. Jam duke lënë aleancën në një ndjenjë të përzier. But it's difficult to leave an alliance and an organization that I've served for 10 years. Jam i lumtur që po ja lë këtë Mark Rutte, por natyrisht është e vështirë për të shkëputur nga një punë që kanë bërë për 10 vjet. Do të më mungoj një punë e tillë, thot Stoltenberg. Kemi arritur shumë në këtë dekadë së bashku. Our collective defense in a generation, with the higher readiness, more troops in the eastern part of the alliance, and of course the fact that we now have gone from 3 allies spending 2% of GDP on defense to 23 allies. Po përmend disa nga arritjet që janë bërë gjatë këtyre 10 vjetëve, kemi forcuar NATO-n, kemi rritur buxhetet nga vetëm 3 vende që shpenzonin 2% të prodhimit të brendshëm bruto, tani kemi mbi 20, kemi 4 antarë të reja, Malezi, Maqedonia e Veriut, Norvegjia dhe Suedia, Finlanda dhe Suedia. Only providing marginal support to Ukraine back in 2014 to now providing massive support to Ukraine, and NATO coordinating the support to Ukraine with the new command. Momenti veçantë është organizimi dhe mbështetja që po jepet Ukrainës, e cila sipas Stoltenberg duhet të vazhdojë dhe nëse duam sukses të luftës, duhet të mbështetur Ukraina me më shumë armatim. One of the NATO allies in Netherlands. So therefore, it is a pleasure to welcome you, my good friend Mark, and from one Secretary General to another, welcome to NATO. Nga njëri sekretari i përgjithshëm tek tjetri, mirë se erdhe në NATO. Thank you very much, and it's great to be here. I cannot wait to get to work. Mezi pres të vazhdoj punën, është kënaqësi që jam këtu, thot Mark, faleminderit shumë për misinë gjatë gjithë këtyre viteve. In 2010, at the NATO summit, we were both prime ministers then, and we continued to work on security issues ever since. Russia, mirë, duke qenë se Stoltenberg ka qenë edhe sekretari, ka qenë edhe kryeministër i Norvegjisë, thot për një kohë të gjatë kemi qenë së bashku dhe si kryeministra duke dëgjuar, dhe unë kam qenë më pas aty duke dëgjuar ty si sekretari i përgjithshëm i NATO-s. NATO is now bigger. It is stronger. NATO tani është më e madhe, është më e fortë, më e bashkuar. So it is for me a great honor. Dhe për mua është një nder i madh që të pasoj ju si sekretari i përgjithshëm i NATO-s. Ne besojmë transatlantic bond is the foundation of our alliance, and I can assure you, I will do my utmost to ensure that it will stay rock solid. Do të garantoj se do bëj gjithçka që NATO të vazhdojë të qëndrojë si një shkëmb i fortë. We have to make sure that Ukraine prevails as a sovereign, independent, democratic nation. Of course, të njëjtin angazhim shpreh dhe Mark Rutte sa i përket Ukrainës për të ndihmuar dhe mbështetur Ukrainën në mbrojtjen e saj dhe në fitoren ndaj Rusisë. And then, of course, you were the one building all those alliances all around the globe, NATO's partnerships, and they have to go wider and deeper, given all the insecurities in the world.
But one thing will not change, Jens, and that is NATO's core mission. And that is to make sure that we defend our people, our nations, and of course our values. Ndërkohë që Mark Rutte thotë se do të zgjerojë aleancat, partneritetin me vendet e tjera për ta bërë botën më të sigurt, thotë një gjë nuk do të ndryshojë, Jens, ajo do të jetë mbrojtja e popujve dhe vendeve tona. It was really friendship and very important. Thank you so much. I think there are times for a couple of questions. Okay? Mirë, ka edhe pyetje në këtë moment, është ky momenti kur tashmë Jens Stoltenberg do t'i dorëzoj detyrën e sekretarit të përgjithshëm ish kryeministrit të Hollandës Mark Rutte. I appreciate this very much because this is for me a way to say goodbye, but also to welcome Mark Rutte, and I hope that Mark also appreciates the fact that we are together. Also demonstrating something which is important in every democratic nation and in every democratic institution, the kind of peaceful, friendly handover of power. And that's exactly what we're doing now. Yeah. And showing the friendship and the fact that the teams have been working basically since early July together to make sure that in those 3 months the handover would be perfect. And it is. So, yes, for me this is also very important. Mirë, po pyetja ka qenë se si është bashkëpunimi dhe ndarja e detyrave dhe sa rëndësishme është kjo, fakti që ata kanë pasur një marrëdhënie të mirë me njëri tjetrin, ndërkohë që Mark Rutte ka shkuar më tej duke thënë se që nga qershori, që nga korriku, kur ai u zgjodha dhe sekretari i përgjithshëm, ekipet kanë punuar në mënyrë që gjithçka të jetë e gati dhe e përgatitur për këtë moment kur Mark Rutte do të marrë edhe postin e sekretarit të përgjithshëm. But there is also a clear worry here. Yes, could you also answer the same question, because that was my question as well, the recent developments in Lebanon? So we are, of course, deeply concerned about the escalation we see in the Middle East and in Lebanon. Është pyetur edhe për Libanin, për atë çfarë po ndodh atje, jemi të shqetësuar për atë çfarë po ndodh dhe eskalimin e situatës atje. Ne do të vazhdojmë të mbështesim për deeskalimin e situatës dhe për të gjetur një zgjidhje politike. The situation in Lebanon. Then I think we can do that one, and then that's the last one. Secretary General, what will be your absolute top priority on day one? Kush do të jetë prioriteti kryesor i Mark Rutte në ditën e parë? Janë tre, thot Mark Rutte, është e vështirë për t'i ndarë Ukraina në krye të listës. Do të investojmë më shumë And thirdly, we have to do more to make sure that we really build on the NATO partnerships which have been established over the years now, Duhet të including in the rindërtojmë Far partneritetin East. So e I would NATO-s. think they are all three equally important, but obviously Ukraine is very much in our thoughts. Por natyrisht Ukraina mbetet çështja kryesore, thot Mark Rutte. A personal question for you, because you were our longest sitting prime minister in the Netherlands. You said to me, well, after that I'm going to be the teacher at a school in The Hague. Mirë, duket se ka një pyetje personale për Mark Rutte, pas 13 vjetësh të postit të kryeministrit, tha ju më keni thënë se do të vazhdoni të jeni mësues, pse pranuat sekretari i përgjithshëm? Crisis in The Hague in July last year, and then I thought about it over summer, given the fact that there was this vacancy, and that I already had to say no previously to the American president because I'm still in office, and it would have led to new elections in the Netherlands, but then the government collapsed. I thought deeply about it during the summer, and then I decided in September, October, given the whole situation now, that I would give it a try, and then of course I had to work hard to convince all